Hajde kustra. Qa va ndodh? Ata e kanë bërë. Jo veç për kushtë të shtëpisë. A ka blet njëri? Nada, nada. A ka mbeti kush tjetër? Shafa është ajo. Lejla? Qe tash? Qe ajo drama queeni? Qe, për qe, që të me thonë drama queeni? Fol, vazhdo fol. Okej, që shpeshini shtëpia është në gjendje katastrofale. Ja kom në menën që gjithë se cili janë kohët, s'po më pëlqen, s'po më pëlqen, kështu ashtu, po asë njoni nuk e merr iniciativen, të paktën për detyrën që e ka, po nisë në api vetit këtu, me e kry. Lavanderia të merr, kuzhina të merr, do me thonë veç shkojnë ato thonë të merr, të merr. Po, pe përshi edhe veten këto, se s'është bashkec, po, s'është bashkec, po prap, seriozisht, veç keq, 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 po asë njoni nuk shohet për shembull të paktën qatë detyrën që e ka, me e bo. Kështu që i shkon tepër mirë, pe qëti momentit, me u nda, me pozicionu në për venda që e kena caktu, edhe me pastru shpinë tamam qysh duhet.